Me zgjedhjes së kandidatit për kryeministër dhe atyre për deputet në kuvendin e Shqipërisë, votuesit shqiptar do të vendosin për qeverinë e ardhshme. Edhe pse pak ditë nga zgjedhjet parlamentare në vend, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka publikuar akoma modelin përfundimtar të fletës së votimit. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla, të hënën në 29 marsit, i ka kërkuar komisionerit të përmbyll fletën e votimit. Është shumë e domosdoshme që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të përmbyll sa më shpejt fletën e votimit me qëllim që qytetarëve shqiptar t'u jepet mundësia të kuptojnë një fletë votimi sa më të thjesht, një fletë votimi që të reduktojë çdo lloj mundësie për votë të pavlefshme. Me 22 mars, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka publikuar 4 drafte paraprake të fletës së votimit. Ndërkohë, procesi i konsultimit vazhdon. Por si do të zgjedhim qeverisjen e ardhshme në 25 prill? Edhe pas reformës zgjedhore, Shqipëria vazhdon të ketë sistem proporcional rajonal. Si pas këti sistemi, votohet për partit politike në 12 zona zgjedhore. Gjithashtu, do të mund të shprehin pëlqimin për një kandidat nga lista e partisë që votuan. Se cila zonë ka një numër të përcaktuar mandatesh. Partit kandidate duhet të marrin të paktën 1% të votave në të gjithë Shqipërinë, për të fituar të drejtën e përfaqësimit në kuvend. Si pas reformës zgjedhore, partit në koalicion duhet të paraqesin vetëm një listë të përbashkët kandidatësh dhe të regjistrohen si një subjekt i vetëm zgjedhor. Zgjedhësit do të votojnë për koalicionin, jo për partit brënda ti. Më pas do të llogariten votat në total të partisë dhe numri i mandateve që do të marrë në kuvend.